Tënderuar shqiptar, mos u dorëzoni, vazhdoni të besoni se ikja prej atdheu të zhveprimi duhur. Vazhdoni të besoni se dhe kur migroni prap do të mbeteni shqiptar. Dhe besoni që fëmija tuaj nuk do të harrojnë gjuhën dhe fenë që kishit. Kapuni me njëri tjetrin, shajeni kombin, shajeni fenë tuaj. Shanu për dit se cilit civilizim i takojmë. Vështrisone jetën e njëri tjetrit, derisa të ikni të gjithë nga këtu. Lëshone vendin tuaj dhe realizoni planet e armiqve që për dit për nëzisin të lëshoni vendin. Pavarësisht gjakut të dëshmorve dhe presionit serb që i përbaluan dhe e mundën, ju mos i përbaloni presionit të politikës. Ekni, bëhuni edhe ju pjesë e dëshirës së armiqve. Lërjeni falas, pasurin, minierat, fushat, shtëpit tuaja të huajve që mezi po presin ta marrin kur të zbrazet vendi. Atëherë, atyre ju do të amundsoni të hynë pa asnjë sakrificë në atdheun tuaj. Dhe kur e shifni se keni mbetur pa dhe, mos harroni të posoni këngë patriotike, flamurin dhe të na tregoni se si duhet atdheu.